Sabrina Bengaj, e reja e cila u vra me armë zjarri nga ish bashkëshorti në Zhupan të Fierit, do të festonte këtë të hën 23 vjetorin e lindjes. Me lot në sy, prindrit e saj kërkojnë drejtësi. Ata akuzojnë prokurorin dhe gjukatën se e lanë të lirë 31 vjeçarin pavarësisht rrezikut që i kanose i vajzës së tyre. Unë gjithë para akuzoj direkt gjukatës, Piro Sota, qoftë personalisht, qoftë të shkoj dhe vetë, të shkoj në karegjën elektrike, të japi logari pa ligjit, jo do dalin pensionet dhe beri, pasi e njohë dhe personalisht, edhe prokurorin edhe këta, i njohë nga familjet, pa çka se unë jam i larguar. Kaj, edhe familjen e të jemi në djallë me gjitha kuzit ka për kundrejt me. Uroj që shteti këto gjemë, mos ndodhi me jo për mua, jo për mua. Unë kërkoj dënim me në lita, lere të drejtë dhe njeriu, nuk ka me të drejta me këta dhe fundurinësh. Prindërit tregojnë se autori pas i ka hyrë në shtëpi i ka drejtuar armën kunatës e më pas ka hapur zjarë ndaj Sabrinës. Që mora me të mirë, të lutem i thash, para 10 muaj, 10 muaj ishe në burgi, thash, të lutem. Pa të parë njëri, thash, mire këtë armë dhe këtheu. Mos më bëjt terror në shpi, thash, se e ke bërë njërë të terror, të lutem. Ku eshtë ajo, më tha mua, ku eshtë ajo? Vajzën tjetër e kisha këtu në dhomë, nusë në dhomën e saj. Del nusja në atë ko, vajzë a thotë ma qa eshtë, vajzë që bëjt fjatë. Doli me bukë me pjatë në dorë, i vuri automatiku. Mos ta, doli nusja nga dhoma dhe i tha, mos e godit atë edhe se shtë të dhomë. Aty po dilë dhe vajzat tjetër, ja bera me dorë largohë, se mund në avriset gjithë. Në gjinë i armanë, në tha përqunë. Ty pasaj, ajo i tha hajde se s'ke punë me këta e keme. Sa ktheu kur rizin qupa, e goditit në përshka. Sabrina Bengaj, u vra 3 ditë më parë nga ish bashkëshorti i saj Elton Meta në banesën e prindërve të saj. E reja kishte urdhër mbrojtje, por kjo nuk e pengoj 31 vjeçarin të merrte jetën. Autori i krimit u arrestua disa orë pas ngjarjes i fshehur në një zonë të pyllëzuar.